Edhe pse kishte krijuar imazhin e një personazhi antagonist në shtëpi, sërish largimi I Oltës mërziti jo pak banorët e tjerë. Ajo çka nuk pritej është edhe Luizi u përlot pas daljes së saj, madje u përpoq ta binte të vazhdonte garën. Përpos lojës së ashpër, ata kanë treguar se kanë për zemër njëri tjetrin, gjë që e demonstruan edhe mbrëmjen e djeshme. Para se Olta të dilte nga dera e shtëpisë, Luizi ka përqafuar duke I thënë: "Thuaj dorit më fal për gjithçka, është thjesht lojë." Dërsa Olta ju drejtua me fjalët të du fort.